Mediu këtu, qytetarët rreth procesit të regjistrimit të popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave, i cili proces ndodhë zhvillohet nga data 1 deri në 15 prill. Ne kryesisht kemi organizu dhe do të organizojmë debatën në rajonin e Pejës dhe me fokus të veçantë në lokalitetet ku jeton komuniteti Boshnjak, por edhe komuniteti Rom, Ashkali dhe Serb, kryesisht komuniteti Jo Shumic. Interesimi është i kënaqshëm, fokusi jon kryesisht ka qenë të ftojmë persona të cilët kanë ndikim në shoqëri, siç janë për shembull kryetarët e degëve të partive politike, imam të xhamive, profesor, doktor, njerëz të tjerë me ndikim dhe të cilët kanë kontakte të shpeshta mandej me qytetarët e tjerë.